Denoncimi fort të Berishës, Rama i kërkoj një arabi 20% për kullën që do bënte në bulevardin e ri në Tiranë. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë një denoncim për kryeministrin Edi Rama. Berisha tha në një emision televiziv se Rama i ka kërkuar një arabi 20% që do të bënte një kullë në bulevardin e ri në Tiranë. Sipas tij, biznesmeni arab nuk ka pranuar që t'i japë këtë shumë pasi e ka konsideruar goxha të madhe. Ju jeni në konfiskim sepse i kërkoi arabit 20% që do të bënte një kullë në bulevardin e ri dhe do të investonte 400 milionë. Ai tha se nuk i jepte dot sepse ishin shumë para. Kjo nuk është hera e parë që del 20% sepse i therrasin në mënyrë të rëndomt Mr. 20%-shi, kur ishte kryetar bashkie. Teksoj kreu i demokratëve.